Për të qënë të shëndechme në formë, aja regjimi astrologik i demit. Për të ushqyër më mire për të qënë në formë, dishni një regjim si pas astrologjis. Ja qëfar duhet të kenë parasysh demat të cilat janë kokëfort për të qëndrueshëm. Në përgjithësi, personat e kësaj shenje kanë karakter të fort dhe din të arrin objektivat pavarësisht pengesave që ju dalin. Lidhur me ushqimin mund të themi se ata e adhurojnë. Shpesht të ndohen, por din edhe të frenojnë veten kur duhet. Një veçanti e demave është se ata gatuajnë vetë pjata të mrekullueshme dhe shijojnë çdo gjë. Mirë është që t'i vënë vetes disa frerë e në disa raste sepse nuk ju bën mirë për shëndetin. Kujdes duhet të bëjnë edhe me çokoladat e yndyrnat pasi do të shëndoshen shumë lehtësisht. Që dema të fillojë një regjim duhet të jenë të sigurt dhe me rekomandim nga mjeku është ai që ju ndërgjegjson më një herë. Për të qenë më në formë duhet të ham nga pak dhe gjëra të shëndetshme. Perimet, frutat dhe peshkun duhet i privilegjojnë. Me peshk dhe fruta deti ka plot mundësi që të përgatisin vakte të shishme e të shëndetshme. Një tjetër këshill nga yjet është që të mos neglizhojnë mëngjesin. Edhe sikur një pije ose një fet buk me pak reçel ose ndonjë frut ju bën shumë mirë.